Deputetët Fitore Pacolli dhe Milazim Salia i nga vetëvendosje përmes një konference për medie, kanë bërë të ditur se Komisioni për Mjedis ka gjetur se dy prona publike janë tjetërsuar jashtë ligjshëm. Kanë mungu dokumentet bazë, cilat e dëshmojnë që tjetërsimi ka mujtë më ndodhë në një legjore. Pra, nëse ne nuk gjejmë dokumentet bazë edhe nuk kemi gjetë asni dëshmi që është bënë një legjore, kemi anë përfundim që dyshimi ekziston se është bënë një të jashtëligjshme. Rasti i dytë bëhet fjalë për pronën publike të radio-televizionit të Prishtinës, me sipërfaqe prej 3.92 hektar, pra në zonën katastrale të Çaglavicës, dhe është, pra e kemi trajtuar në detaje prej komisionit, dhe ky trajtim tjetërsimi pronës publike është bënë një të kundërligjshme. Në detaje është punuar çdo gjë dhe ne jemi në përfundim që këtë lëmë duhet të drejtohet në prokurinë e shtetit me qëllim të hetimit të këtyre dy rasteve, nga se dyshohet dhe pretendohet që këto të jenë dy raste nga 1000 e më shumë raste të këshbërdhimit në pronat publike në Republikën e Kosovës. Si pas deputetëve Pacolli e Salijaj, vlera e këtyre pronave është mbi 12 milion euro.